Ardhja në jetë e një fëmije sjell gëzim dhe hare për çdo. Një krijesë pafajshme që vjen si rezultat i dashurisë mes dy personave. Ka momente kur gjërat nuk shkojnë ashtu siç duhet dhe gjithçka merr rrjedhën në një drejtim të paplanifikuar. Këtë drejtim të paplanifikuar Gëzimbendo e kupton sot që është në një moshë madhore dhe për këtë arsye dëshiron të takojë nënën që e lindi, të cilën nuk pati shansin ta kishte pranë si shumica e fëmijëve të tjerë. Kam në 27 i pare, ime që 70, në Shijak, në Durës. Nuk e kam të fiksuar kur më kam marë fajgu me gjithë katën, babaj me nënë që më kam birësuar. Thot një gjysëm, një vjeç e gjysëm, nuk e kam të fiksuar mirë. Dhe vonë pasaj, shumë vonë e kam marë vesh që nëna im ka lindur. Pavarësisht se nuk e pati fatin të rritej pranë nënës që e lindi, ai gjeti dashurinë e munguar te Kate dhe Faik Bendaj. Ata ju përkushtuan të vetmi djalë dhe fëmijës së tyre, duke i falur për kujdesje dhe mirësi pa kushte. Familja që ka pas e ka pas të dy prindit, ka pas mrekullueshëm, si baba dhe nëna. Jeta më ka vazhduar fëmijë normal, si gjithë fëmijët e tjerë. Raportet kanë qenë shumë në mrekullueshme. Më gjithë stafi që kanë duhet, gjaxëllartë, dajot, tezat, të gjithë që kanë pasur, kjo nëna ime, edhe babaj, një kosi të dy si prindër. Jeta e Gëzimit vazhdoi duke sjell ndryshime të rëndësishme për të. Në 17 korrik të vitit 1994, ai u lidh në martesë ku krijoi dhe familjen e tij. Shumë shpejt u bë me dy djem dhe ky fakt i dha shansin të kuptoj dhe ndjesitë e një prindi. Mirë po pavarësisht të gjithave, Gëzimi sërish nuk i ndali përpjekjet për kërkimin e nënës së tij. Megjithatë, ai ka vepruar në heshtje për të respektuar dhe për të mos lënduar ata që e rritën. Unë isa me nusë dhe me fëmit, do dhemi, unë të rësuem në një vit, dy vit, kishim fajte, kishim dy vit që më mereshim në mënyrë private, qam vet, ecën dhe diku, nuk ishe pa mundu. Jeta ka ecur shpejt për Gëzimin, me gjitha të, a i shpreson se është ende në kohë për të marrë vesh se kush është njeriu që i fali jetën, ndonë se nuk ishë ndroj pranë për 22 vjetë. Në zemrën e tij nuk ka zemërim, por dëshirë dhe mall për të pasur një nën. Preferenca ime kjo është, nëna e di që kanë sjellën jetë një fëmijë, unë jam ardhjani e pasaj Gëzimi, Gëzima bën ta që më rritë, po unë jam ardhjani ta gjë nëna shumë mirë, unë jam fëmijë e saj që jam kam bërë dhe të mojnë barë. Dhe kjo se e ndjenë. Ka detyrueshme, pranueshme, ka obligime, qofse pa e cënuar, pa e prish jetën, unë jam djali i saj, kam qenë jam dhe do ngelem. Dua që sa më shpejt jeta mundi, të vi sa më parë.